Hakmarrja dyshohet se nisi pas vrasjes së Aleksandër Sadikaj në 11 qershor të vitit 2022, që po leviste me makinë pranë aksit Sauktek dhe ishte kushëriri i kalemve. Autorët dyshohet se kishin vënë një sasi të konsiderueshme tritoli prej 150 gram të komanduar me telekomand në pjesën e përparme të makinës ku edhe ndodhi shpërthimi, që humbi jetën 27 vjeçari. Për vrasjen e tij u ngritën disa pista hetimi, e para lidhej me prishjen e pazareve të drogës, dhënja e parave me fajde e deri tek borxhet, ndërsa gjatë hetimeve përmendet edhe konflikti për pagesën e 100 kg kanabis. Nga hetimet rezultoi se Sadikaj dhe Papaj ishin takuar 2 ditë përpara vrasjes së 27 vjeçarit. Kjo e konfirmuar edhe nga zbardhja e tabulateve telefonike dhe komunikimeve që kishin shkëmbyer. 6 muaj më pas, në 16 dhjetor 2022, vritet në Tiranë biznesmeni nga Saranda Edmond Papa në zonën Selitës. Kjo vrasje u adresua si hakmarrje për vrasjen e Sadikajt. Për ekzekutimin e tij u arrestua edhe shoku i Andrea Kalemit, Albano Velo, ndërsa në kërkim është shoku tjetër Andrea Bode. 9 muaj më pas, në 9 gusht 2023, Andrea Kalemi shpëton atentatit në ishullin Paks të Greqisë, teksa kishte shkuar me pushime me fëmijët. Ndërsa në 14 dhjetor 2023, Andrea Kalemi plagoset me thik në burgun Korydallos në Greqi. Autori sipas mediave greke, kishte qenë një 28 vjeçar egjiptian. Ndërkohë në 8 janar 2024, Prokuroria e Tiranës përfundon hetimet dhe dorëzon në gjykat dosjen penale ndaj Andrea Bodës dhe Albano Velos, ku organi akuzës thot se Papa dyshohet se u vra në shenjë hakmarrje për vrasjen e Aleksandër Sadikajt, i njohur edhe si Sancho. Disa ditë më pas, në 12 janar të këtij viti, tentohet të vritet vëllai Andrea Kalemit, i njohur ndryshe edhe si Adriatik Kalemi, nga një makinë në lëvizje, u qollua drejt automjetit tip Smart që lëvizte Zamir Kalemi, poshtë mbi kalimit të Selidës, por pavarësisht breshërisë së plumave, ai mbeti i plagosur vetëm në këmbë. Së bashku me 3 viktimat e atentatit në Memalijaj, shkon në 5 numri personave të vrarë për konfliktet midis Kalemit dhe Papajt, që gjithçka dyshohet se nisi nga pazaret e prishura të drogës.